My man. Un kam qen ajo që kam fol edhe thash që kam shumë shpresa ke kjo shtet, ke kjo qeveri. Te kjo drejt qeverie po. Po prapse prap e ktheva pllakun dhe thash kështu. Afroj çik mikrofonin afro. Afro. E, thash edhe kështu vetëm mos harro. Thash se kanë të drejtë sepse po bien çdo natë tërmet. Çdo natë edhe çdo ditë. Edhe keni të drejtë që të presin derisa stabilizohet ajo toka. Për këtë jam më së e qartë edhe pranoj. Aman kam thënë edhe këtë, që ndihma na i ka dhënë. Ditë e para sa ditë e natë keni ardhë, edhe kanë ardhë kjo Eglintina Gjermeni, si s'ka një dy javë që e kam taku unë aty afër shtëpisë time, sa kam thënë që pallati im ka dalë dësëtresh faktikisht, edhe unë sot burri im po banon atje, unë banoj ke vllajin në çadër. Po burri pse rri atje? Po rri se ne s'kemi, se kam gjënat e shtëpisë aty unë, se s'kam ku të qoj, po, për momentin. Po larg qoftë ndonjë gjë apo po më shalla ne jemi ndarë kështu një minutë. Në dakord, në rregull. S'ka problem. Edhe me këtë rast zoti kryeministër kur kam aplikuar. Edhe e pesi e tha apo jo, kam gjonat atje bashkë me burrin, burri është me gjonat me. Patjetër. E do ta kthejmë çisharakën siç e kthej ti nganjëherë se do ta kthejmë. Se çka kemi parë ne atë natë. Po do bëjmë ne çiku mor tash se. Po. Ne jemi të shokuar. Edhe çka po shohim. Un falenderoj një herë kryetarin se zgjumi vos serviliti se bles un jam zënë se s'm ka dhënë çadër ai atje. I falenderoj me gjithë shpirt dhe këta të komunës që kanë punuar natë ditë një Griselda që është fëmia jonë, se kanë fëmijë ndaj saj, jo. Me gjithë stafin deri në 7 gjysmë që unë shkoj ke vllai, i sill burrit uji dhe e shoh duke punuar me të gjithë stafin e saj. Bravo. E dyta, kur aplikova më thanë se unë kam dy hyrje. Edhe bile se i thash se më thanë mua jo kështu plus 1 plus 2 plus 3. Pse thash unë dira, mama ka blerë shtëpinë mua që e kam blerë për djalin, ose kam blerë për fitesë, jam në Durrës. Nuk jam as në Shkodër, as në Shëngjinë që fitoj. Paraja lej atyre, pa e kam blerë për zgjerim se kam djalin 40 vjeç, kam 10 jetën 32. Ku mund t'i çoj unë? Edhe si unë ka të tjerë. Janë të martuar këta apo janë vetëm? Po të martuar, janë të martuar se i kanë ato atje ku janë. Ku? Atje ke veni ku janë? Kush, I kam kush veni më? I kam në Itali. A pra se ke veni më thash se ke në Burg, se jo inshallah. Jo inshallah në Burg si kam. A mon mërse na të berove. A mano i dirama hishi prallat sepse na ka shpitat i Kusman. A di si jemi bëllë tani duke e folë me vete. Si jam asë në qjela së në tokë. Se ne mirë ditorë të kemi, ta shi unë duke shumë. Du ta di nga ju se si unë kanë shumë, që i kanë blesh shpijat me djerës, ju në roptuar, ju ka dalë shpirti, se më kam edhe i toka të jetë dy dy lymsh që do të apërndoj. Se më prishin nga dy kasole që i kisha bënë sa stërmeti nuk më prishi. Faktikisht më prishin këta. Letë bët lulishte dhe kjo që ashojmë ne këtu në televizor, lumin e. Themu, në? Lum. Aman, se qarë do bëhet nuk e dim, se mos besu se jam në vetë vete, faktikisht se jemi bë pesimist. Nga ky hadh që na ka ra, se kur kemi pa fëmijë, atje kërkon të ndihmë dhe ne sishim të zotë ta ndihmonim. Nuk e di çfarë them, se dhe fëmia im kishte qenë se si isha ai zoja më ndihmon atko. Prandaj tash i duhet ta dim. Unë që kam dy hyrjet, pse të më humin mua një? Kurse ato shtëpitë vogla atje që më kanë atje, edhe më vjen këtu ke kjo fusha e këtyn që thonë është tok shtet. Tash edhe shtëpin këtu e marrin dhe atë më kanë atje. Po unë një garazh edhe i shtëpin që e kam me djerë, se me mund, nuk e kam me dhe pyetni këtë doni këtu në Kosovën që kam punuar, 63 vjet edhe një pension që mora vish këtu shtëpitë di se si e kam marrë 162 mijë lekë. 63 vjet që kam punuar në blegtori të Kosovës. Sqaroni, dorë, e kuptoj. Do ta di. E qartë po ta them unë. Dorë, faleminderit edhe për fjalët e mira. Jo, jo, unë i falenderoj me gjithë zemrën se kam punuar, për çfarë shofun, flas. Në rregull pra. Do më lesh flasë më mytë, më mytë, më shkatrojë. Jo, së të mytësa. Ti sigur të sulmon, sigur të lavdronë ti të mytë. Më le të flasë. Të dyja i bashkë i pëj. Ta shti. E para punës, nëse shpia e dytë është në emër të djalit, apo së është në emër të djalit? Unë i kam në emër të burrit, faktisht njënën e kam hedhë tani në emërin tim, sepse kalamajt i kam atje. I kam në Itali. Bashketojnë me gratë tyre. Tani parimi është që ne do të rindërtojmë. Ti e ke DS3. DS3 është pallati këtu, këtu, afër kipe skashi që është prish, që kanë pas viktima. Po pra, ne do... Të thonë do t'i prishim. E kuptoj, ne do... Po pra, ne do ndërtojmë shpit e... Si? Po pra po. Ne do ndërtojmë shpit e atyre që kanë umë shpin dhe kemi përjashtuar nga ligji shpin e dytë. Po kur me shpit dytë kemi pas parasysh shpi, për shumë, ka... Njëri ka vilë në Tiranë, ka dhe i vilë në Plashë. No, no. Po se ka dhe nga këta, për se kujtove. Jo, për nësimi nga to, nga të brumë. Një më stafasht ty, prit, ta maroj, se do t'ja blajmë të mirë. Na mirë. E prapë së do në besosht ti, se prapë së besoj unë. Ti beson herën tjetër, gjithmonë. Po, po. Ti ke dy hyrjet në një palatë që do prishet, do marrësh dy hyrje si që kisha. Ja, shajtë është.